A u qove, a mund në qove në mëngjes, a jo? Po. Si zakonisht e këshu i hirëshëm? Po. Qfarë bën mëngjes kur qo është ti? Kur qëna në mëngjes... Me siguri i hanë mëngjesin, a po? I bëj gjërat e përdiqme, dhe më pas i bëj detyrat shkullës, që kam përdit, ka një orë anglisht, në kompjuter. Tani... Ta shke pushim, apo nuk ka fillu shkolla ende? Po, e kam unë online. E ki online, a? Si shkon kjo online-i? Po, se jam në shkollë amerikane, privat. Dhe me thënë, a është ma mirë online, a ma shku aty të klasa me lujtë me... Me shku të klasa. Me shku të klasa, a? T'ka marrë mali, mësej? Po. Okej, mirë. Ti ledzon shumë, apo jo? Vetëm këtë veri ke ledzu 28 libra. Pse kjo dashuria jotë për librin? Në kam marrë inspirimin pej babit edhe mamit që i kum pa të ledzu, tane... Këm thënë, hajtë të provoj me ledzu, tane e kum pa që pëm pëlqenë edhe kum ledzu. Ma dhe në klasë dytë, kena pas një projekt, jënë kanë qëtetit e Kosovës dame, edhe gjdo 60 faqe që i kena ledzu, e kena në gjirus në qytet, tane kush e ka krye, ka marrë si një shpërbje. A, okej, do me thënë, edhe nga shkolla, po edhe mësuesit, po edhe prinderit, kam frymëzu ty për me ledzu ma tepër. Këtë verë, ledzove shumë, a do lekshu për pushime, apo jo? Po. Ku ledzoshem, plash këto libra? Nga një herë. Nga një herë. Cili është libri ma i mirë që ti e ke ledzu edhe e ke kuptu dherë një në fundë? Pe 28 libra. Po, pre këtyre, po. Qëta, e këmë zhjetë qëta si e dërzua Veresti. Okej. E ka shkru Kozma Grilla. Ti e kupton besë e librin aty kur e ledzonat? Mesajë është që nuk dohet më dërzu deri sa ta rrish qëllimin. Okej, shumë bukur, bravo. Ti edhe një frymëzime dhe për ne dhe për gjitha ato që në ndjekin. Ndërkohë që shofa ty ke një list me libra që i ke ledzu këtë verë, se normal tash nuk i mbaj me në gjitha, janë 28 libra, kalon, apo i mbaj me në gjitha? Jo, shumë, hajtë, përmendim një 5 libra që ti do kishe thënë gjithë moshatarve tu për ti ledzu. Oke. Njëna është Arkitekti dhe Perandori Arabis, Gjohan Manuel Gisbert. Okej. Një tjetër është 365 prodha topër, me ledzu për shamëll gjithë dhe natë ka një tregem. Okej. Vitit. Një tjetër është Kultuku i mërkullu e shumë i gjithësime. Kjo duket interesanta, për jo atë pëlqeu kjo liber, Kultuku i... Po. Okej. Edhe... Tile nua kise si gjëru? Êshtë anglisht, Alice in the Wonderland tjera. A, okej, kjo është pralla e famshme Alisa në botën e qudirava, po. Ti e din edhe anglishtën, apo? Po. Kur e kemë thot t'i gjohën angleze? Në klasë 3, kur e shku në shkollë American School of Kosova, anë atë e kemë thot. A ty e kemë thot, din mirë anglisht? Po. Okej, po me shëqërin dhe më thënë ju, ledzonin dhe njërë bashk, apo se cilin shpit vetë? Jo, shpit vetë. Shpit vetë, shumë mirë. Sa orë ledzon ti në ditë? 4 unë ditje ka njëherë edhe ata që e kam anglisht. Okej, a është e vështirë dhe me thënë ti nuk e ke problemat ti ledzosh, apo jo, i ledzon rrjedhshëm edhe i kupton rrjedhshëm pasaj. Shumë mirë. Gjithmonë kur vinë fëmi këtë në studio, e ne i pysim se qëfar dëshire kanë të bëhen kur të rriten. A i ke me ndu në njërë, a ke diçka që të pëlqen ty, që të tërheq ma tepër? Më unë përë. Qem futbol. Futbol e s'kam qeha ma dhe ledzimi pëlqen. Edhe ledzimi pëlqen. Do me thonë mes shkrimtarit edhe futbolit, futbolistit. Cili është ekipi jo ti preferuar? FC Barcelona. Barcelona, a? Qo kemi kundërshtar? Se unë jam e Realin. A u mërzite që iku Messi pi Barcelona? Pak. Pak po, a? Po letarin që e ke qef shumë, përveç Messit, se edhim që e ke qef. Frenki dhe Jungon. Okej, mirë, unë që së marrë vesh nga bota e futbolit.
Se di kush është ky, por gjithsesi, domethënë, ke shku kështu në ushtrime për sport apo veç e ke qefsh? Po shtrejnë, një ke për 4 vjet. Okej, shumë mirë. Je mirë si futbolist? Po. Aty, a? Hajtë se bësh i mirë në të ardhmen. Po këtë shtëpi çfarë mendojmë për ty të mbështesin të kjo pjesa e futbolit, apo? Po. Kemi mamin aty, a? Ja ta marim konfirmimin, okej. Do me dhënë mbështesim, apo? Gjithsesi. Të mbetet kohë të lirë ty për dalë, për shembull, se për të bërë pak qef, për lojra. Ta shi në klasën e 5, apo? Po. Okej, shumë mirë. Është kjo pjesa online, ti dhe me thënë the që ke pak problema, apo jo, se ka marrë malli dhe për klasën, po si ka shku për ti? Mirë, sa dhe kam për shembull online 5 eurës nanë. Që që në basë studios ti direkt në klasë, në shpi për online. Po shqip, jemi në kohë pandemije, ti besë e kuptonë kjo, apo jo? Që duhet të rrim të kujdesemi, të mbyllemi e tjerë. Të ka mërzit kjo situata pak? Po. Ka ardhë majtë mundës, ha? Ke faj, gjithve në ka ardhë. Mirë, e thamë që ke një dëshirë të madhe që të bësh futbolist, do thuash një mesaj të tyre bashkë moshatarve të tu për të lexuar? Kësha thonë që gjithë ditë, mërëna një ure ose dy, me lexuar gjithë ditë. Gjithë ditë, nga një ure ose dy. Ti dhe ta bësh këtë në vazhdima, po? Dhe të lexosh? Cili është libri i arsum që e ke në plan? Më sigur. Ende se ke vendosa, po? E jo. Mirë, unë falenderoj ty që erdhe këtu, edhe jo pritë. Para se me falenderu se arrova një moment unë ti, gjatë, dhe më thënë, dherën këtë mosh, ke ledzu dherën në 400 libra, mbi 400 libra, si arrova unë pytin më kryesore. Po. Prej cilës mos ja kishe fillu edhe njërë? E, kërë për më kry klasën e pare. Sa vjetë i bje në atë kotë kishen ti? 6 vjetë, dhe më thënë 6 vjetë aty. Libri ma i bukur që t'ka mendë, dhe më thënë, të këto 400 libra, mbi 400 libra? Tre kids u konë, tifozët mashtrues të futbolit. Tifozët mashtrues të futbolit? Jam shumë kurios të di qëfar ka kjo libra. E mban min qëfar ka? E kja arru. Shumë moti. Shumë moti, s'ke faj, do me dhe më prejnë 6 vjetë, deri tani 4 vjetë kanë kalu edhe janë bëmbi 400 libra. Mirë, vëndet, unë falenderë shumë që erdhe këtu, edhe unë ty të uroj gjithë më të mirat e bo.